prapa mu unë. Se dija unë që do t'i dilje vëllezërve baka para ti s'po i del dot dullës. Për zotin. Unë, duke e majtë në kokë gjithmonë që ky s'kap dot dullën, imagjino tani para vëllezërve bakaj. Nuk e lidh dot, o vlla. Nuk e dot. Unë s'kam pashaport me lëviz, o vlla, ti më thoj mua, jo po dulla, jo po. Nuk e di se si, nuk e di. Më kishin kap mu Zvicër, ato, isha mrena. Unë s'kam asnjë lloj dokumenti, ku të lëviz? Më thoj ti. Ishte xhio burr për një foto ja vlen me rreziku për zotin. A dukem në tip fotosh? Dukesh një profili ke, ti ç'a duke mund? Ç'a ore ç'a dukesh ti për shembull? Për çfarë e marr veten ti ko? Po, si. Pa dukem çi, dukem ashtu. Ti për shembull si duket vetja? Unë njeri normal. Nuk dukem. Normal kështu i thjesht fare. Për zotin. I bën të gjitha dhe mashtruesin, dhe gënjeshtarin, dhe trimin, dhe frikacakun, dhe botin, dhe fukarajn, ai i bën të gjitha. Pa nuk duhet me i bo. Po prandaj pra po them. Jo s'jam kështu, jo s'jam ashtu. Jo, unë gjithmonë kam majt një pozicion. Çka ke majtë? Një pozicion kam majt, ke shokët. Çka ke los, mesfushor apo sulmues? Mes mbrojtës qendër. Mbrojtës qendër, ha? Po. Top të parë Peqinsi, shkatrues. Are i bëni qefi. E, po pse s'folhet drejt, bu, më Në ç'kuptim? Për mu. Po për zotin drejt po të flas, o vlla, nuk e dija se s'më ke dhënë ndonjëherë prova. Jo, po këto, e di çka kujtojnë këto? Se unë të kuptoj ty, se ne na shok, unë të kuptoj shumë bukur pasur. Po më ka shkruar të tre vetë, si të unë ty e jo ashtu. Në shok ka ra. Ti më shë. Po nuk ulun asnjërin dhe ky s'ka pse të ndihet i ulur, unë po them një të vërtetë. Unë po them një të vërtetë, ka një vit që po do kap dullën se ka kap. Vete, për mua. Kur nuk e kam thënë. Herë të parë, herë të parë për mundin, atje i ka njohë, vete futet në asmëri tani me çunat e botës që ata fizikisht e thynë e bëjnë copa copa këtë, fizikisht. Secili nga ata, jo të dy bashkë, secili nga ata, këtë e bëjnë copa copa. Ku e gjen ky gjithë këtë guxim të mbroj mulin? Kjo më habit mu. Jo, isha ke Zio, no vlla. Ore te Zio, te Zio, po ishte muli, mulin me ofendun ata, ça kishin për t'i thënë e kishin me mulin, se kishin me Zion ata. Në rregull, dhe ti ke dalë aty. Edhe unë më bën habi, dhe po i them ty, ore vlla, më bën habi se ky se bën për mu këtë gjë, e bën për mulin. Po kur se kam bo unë një për ty? Kur ka rastis i hem midis nesh? Kur? Më thë vetëm i rast. Po ti duhet ta gjesh momentin që të rastisi. Vlla, kur se ti dorë më vetëm mrapo, no. Kur? Kur? Më thë vetëm një rast që kam lënë unë ty. Po ti vi dulla aty ku je, vi dulla ta gjush ti e ti i prap. S'kam dokumenta me lëvizor ti tipo. Ku të shkoj? Unë s'kam burg. Ku me shku? Po vlla, po çfarë? Se do anë me të me fort me shtetin ti? Ë? Edhe ti çfarë bën ti me shtetin? Unë jam i fort me shtetin, unë kam kaq vite në arratire. Po pra, po çfarë më i bën? Pa pasaport si si bën. Po, imagjino të kesh një katër dënime në kurriz. Kam, kam 8. Sa ke? 8 sot. Po, që janë mo. Si s'bën? Do të të më pak, si s'bën? Jo, pa makine. Jo, nuk kam unë gjoba. Në gjoba makine, o vlla, po flasim çështje ne. Ça gjoba makine thu ti kundravajtje? Jo, unë s'kam në herë. Pas ke ti tetë, se na thotë të ndjek pari kari, na i tregoj një. Po me mall, me armë, me rrafje. Shumë se që duken të ty? Oh, people. No people, shikoj mu, që duken? Që po ti që ki? Ti keti. Me se që 50 gram, 50 gram, i bën 0.6 që, dalin 70 gram, me se që. Po, për zotin, po, fix. Shumë kam kap herë të parë. Të sardha, nuk jetoj në Amerikën, vjen në Peqini. A në herë në Itali, si gjithë njerëzit. Edhe fillon. Ke pas lek ti, vlla, ç'pun ke ti me mallë? Ti? Ti ke pas 700.000 euro, si duhet ti malli? Po pse si funksionon jeta? Nuk funksionoi me 700.000 euro të kapesh me 10 seqe. Jo, jo, para 6-7 vjetësh. A vazhdon akoma kjo çështje para 7 vjetëve? Po për zotin po, shkruhet atje. Se s'ku di që një hallë. Kam 3 vjet e 8 muaj për të bërë. S'ku di që një full. Që ke më keq se mua, se di, unë për që një di se Për zotin, do të lëmë fakt se kam 3 vjet e 8 muaj për të bërë. Nuk bona i vite i vite 4 muaj në arrest shtëpie. Po. Po, po si funksionon kjo? Do më do bësh dhe burg. U kam marrë mu në shtëpi. Ore, a do bësh burg, a do bësh burg, ta dim. Jo, e kam hasur në apel. E që do na mungojë. E që do na mungojë. I që tipi, e do, Të në live mund të të kuptoj, për zotin. Në privat po. Qa do të kuptosh, qa do të kuptosh e po them historinë që ndodhi atje vajte ti dhe shtrafën ty, këtë po them unë, që po them unë s'po kupton ti. Po për zotin ke qenë në fije të perit. Me qenë. Me dragon. Ki që tipi, shi si bën o vlla sa mërzit ki mu. O vlla, qa po thu? Unë them në qafë mërë, qa po flet, qa të bësh ti këtu? Qa të bësh ti më? Sa kisha këtu? Po të do të kapin aty ata, se po flet shumë. Mos më nga vetë, valla, mos më zit. Do t'i nisën ata, se ata janë tipa që të vinë për zotin. Ata sa të shikojnë ku je ata të nisën, apo s'është afër në Gjermani, Itali, 6 orë i ke aty, rri mirë. Si që tipi, me mu gjetëm i përse? Po jo i gjeta me ty, o vlla, po ti u hodhe për të gjithë këta. Po për për shok tuaj. Po për shok të mi, më vlla, po për shok të mi si dhe mund, do hidhesh ti. Ah, bash ma, tu live fare, kështu bëti. Po ke privati. Ëh, Qa ti? Qa tipi ti o vlla? Qa tipi je o vlla, unë s'të marr vesh. Me pak fjalë people kështu bën nami, ishte te puna e investimit. Sa investojnë e han kokat në një tjetër. Gango ja, këtu. Gango do t'i bëj gjitha me forcat e veta. Me forcat e veta. E, komplimente për kongën, e kishe qarë, për zotin. Ah. Kjo është kongën e një nga më të vet, e vetme që më pëlqen më shumë nga të gjitha. E kam gju gati 15 herë. Se pas ke shumë zhurmë. Do mbyll kjo. Do mbyll zonin do Ore ti, ti ore çfarë tipi je, o vlla, për zotin se tani, se do rrish këtu ti pastaj thu pse më ngacmon. Jo, Çfarë muhabeti do bëjmë bashkë ne këtu? vlla? ik vllai, kalosh sa më bukur. Ikë vlla tani vjen robi 2 minuta ikën. Vjen këtu tani do filloj. O manë, o manë. Ik çao.